E shikoj së nderuar, si që ju paralajmëruam më herët për rastin e fundit rreth orës 21:20, kur raportuat për një grabitje të një marketi në rrugën Isak Astrati, tani në vend gjarje ndodhët të kolega ime, Sofia Avdyri, e cila do të na informoj më shumë rreth kësaj ngjarjeje. Atëherë, Sofi, linja është për ty. Përshëndetje Flaka për ju dhe për shikuesit e ATV-s. Unë gjendëm këtu në Prishtinë, para marketit KAM. Para pak minuta shka ndodhur një grabitje armatosur nga tre personat të cilët kanë qenë të armatosur dhe të maskuar, të cilët kanë hyrë brenda marketit duke terrorizuar punëtorët brenda dhe duke e marrë kasafortën e marketit. Kjo është ngjarja e tretë me radhë për brenda një jave që po ndodhë persona të armatosur, zakonisht tre persona, të cilët po futen në markete në rasti sotëm i më hershëm, që ishte me mjetin transportues të parave, si dhe në fillim të javës që ishte në Argjendari. Këto janë raste të shpeshtuar ata një kove të fundit. Deri më parë kemi parë edhe punëtorët që ishin këtu në oborin e marketit dhe njësitet e sigurisë të kamerave besoj që ishin duke shikuar nëse mund të identifikohen personat të cilët ishin të armatosur që kanë hyrë brenda pra grabitësit. Ata janë larguar në drejtim të Matiçanit dhe ende nuk dihet për ta. Policia e ka konfirmuar këtë rast, mirë po ende nuk kanë dhe ndonjë detaj ose nëse personat e armatosur janë kapur. Ata ende janë të lirë, janë këtu diku rrugëve të Matiçanit, ende nuk dihet se çfarë po ndodh. Mirë po shpresojmë që këto raste të ndalen dhe të mos ketë pasoja në njerëz, siç kishte edhe në ditën e parë të javës. Flaka, unë e kaloj linjën për ju në studio. Falenderoj shumë Sofi për këtë lidhje të drejtë për drejtë nga vendngjarja. E shikoj së nderuar, ne po vazhdojmë me lajmin tjetër të ditës ku ministria